Në zorë kemi deri 15 kg helme që shkaktojnë sëmundjet më të rënda. Ekspertët zbulojmë se si t'i nxjerrim ato nga trupi. Kapsloqe të shpeshta, tepric kilogramësh apo munges kilogramësh, çrregullimi metabolizmi, diabet, sëmundje të veshkave, sëmundje të dëgjimit dhe të shikimit, sëmundje të lëkurës, të flokëve dhe të thonjve dhe shumë sëmundje të tjera deri te kanceri, janë tregues që zorrët janë të ndotura. Ilaçi më i mirë natyral është zgjidhja e duhur për këtë problem. 1 deri në 3 lugë faraliri të bluara në ditë. Për 3 javë rresht do të pastrojnë zorrën tuaj të trash dhe zorrën e hollë. Në zorë sekretohet sekrecioni mukozës, krijohen shtresa parazitësh. Ky trajtim do të mbrojë florën e zorëve. Me ndihmën e kësaj metode mund të normalizoni peshën trupore, të diqni tepricën e yndyrës, ndikon dhe në rregullimin e metabolizmit lipid. Liri absorbon dhe eliminon helmet nga organizmi dhe zvoglon kolesterolin në gjak. Konsumimi i tij ndihmon te proceset limfatore të mukozës së traktit të sipërm respirator dhe traktit gastrointestinal, te gastrit, koliti, ati në lukë dhe në zorën 12 gishtore. Sëmundjet e traktit urinar, cistitit, pielon e fritit, obezitetit dhe rregullon metabolizmin lipid. Receta për pastrimin e zorëve me ndihmën e lirit të bluar. 3 javë, në vend të mëngjesit, konsumoni këtë përzierje. Java e parë, një lukë fara lirit të bluar të përzier me 100 ml kefir. Java e dytë, 2 lukë fara lirit të përziera me 100 ml kefir. Java e tretë, 3 lukë fara lirit të bluara të përziera me 150 ml kefir. Nëse nuk keni ku të blini fara lirit të bluara, blini ato fara dhe më pas bluajni. Më e mira është që ato t'i bluani për ditë, sepse në qoftë se mbani ashtu të bluara për një kohë të gjatë, ato dhe mund të prishen. Këtë tretje pijeni çdo mëngjes në vend të kafjallit. Rezultate më të mira arrijen nëse merret ujë me mjalt. Është e domosdoshme të pini së paku 2 litra lëngje gjatë ditës.